Në dasmën e Arber Hajdarit dhe vlerat e vollit përveç familjarve janë ftuar edhe shumë nga personazhet më në zë të vendit. Ish opinionisti Big Brother nuk ka ruar që të ftojë në ditëlindje emra të njohur të Top Channel, si Lori Hoxha, e cila është një tavolinë me vëllezrit Veshaj dhe moderatoren Bora Zemani. Por gjithashtu është mësuar se moderatori Arbana Osmanin është ulur në një tavolinë me partnerin e saj, Eduard Grishaj dhe emra të njohur të politikës. Por Arbri nuk ka nguruar të ftojë në dasëm edhe përfaqësues nga televizioni Klan, ku nuk ka munguar Aleksander Franga i Armand Shkullaku, Sajmir Kodrasi dhe biznesmeni Samir Mane. Vjetre mungesa e Blendi Fevziut, i cili nuk ndodhet në Shqipëri. Por ajo që më shumë ka bërë përshtypje, është fakti se Lori Hoxha ka zgjedhur të jetë në një tavolinë me vëllezrit Veshaj dhe jo me Arbana Osmanin, duke konfirmuar edhe njëherë zërat që Lori mund të jetë në një lidhje me Romeo.